Shkon Vllaznia ka barazuar 1-1 në ndeshjen ndaj Partizanit dhe është ngjitur në vendin e 4-të në renditje. Çka është dhe pozicioni i saj më i mirë prej vitesh? Një javë më parë ku që Blu të ndalën Kukësin dhe të Dielën bën të njëjtën gjë edhe me të Kuqt. Madje Shkodranët kanë qenë shumë pranë fitores, teksa kanë shënuar të parët me anë të Hebajt, por Miqt kanë barazuar pak minuta më vonë pas një gabimi të vetë futbollistëve të Vllaznisë. Megjithatë, emocionet në fundin e ndeshjes kanë qenë të mëdha sepse skuadra tregoi grind, karakter e dinjitet dhe për më tepër ndaj një skuadre si Partizani, që pretendon të shpallet kampion. Vllaznia sipas Cungut luajti në fush me një formacion tërësisht shkodran. Të djem sot i dhënë një shuplak malli aty në tentunit, të ta përbaltin Vllaznin, që kanë telefonu dhe kanë thonë a kena pse vim stadium, dhe këtu ka shku paftërsyja aty në që të cilet përbaltin Vllaznin, në mas në eshes me Kuksin. Vllaznia është kjo që shifni sot, lunë për dinjitetin e vetë, lunë për emnin e vetë, lunë për fanelin e vetë dhe për qytetin e vetë. Unë kam besu gjithmonë të Shkodranët, këtë nuk e thëmë për lokalizëm. Shkodra të kënë burim djepi nëna futbolit natyrshëm që ka nëzjerë futbolista, ka nëzjerë talente, ka nëzjerë lojtarë me cilësi shumë mira. Sot du të korrigjoj një diçka për mendimin tek kanë 11 Shkodranët, mos asaj herë tjetër mund të jetë edhe rekord në futbollin shqiptar. Pasi edhe Bici, besoj se e dini, është djalë Shkodrës, me origjinë Shkodrane, kështu që nuk bëj përshtim as Bicin, por e fost në një mëlleqin e Shkodranëve. Nga ana tjetër, trajneri Partizani Sulejman Sarova ka fajsuar gjykimin për barazimin në Loro Buriqi, sepse sipas tij ai ndikoi në rezultatin e ndeshjes. E rëndësishme që bëj ndeshje fantastike, dinim që Vllaznia kishte motiv për të luajë. Aq më tepër të kundërshtari vet për Kupat e Evropës dështoi sot në fushën e vet. E dinim që kishte mungesa siç kishim dhe ne, por dinim shpirtin e garës dhe se sa mirë rrinë skuadrat, sidomos Vllaznia që ka dhe për traditë kundër nesh. Nuk arritëm të japim gjithë maksimumin lojtarët, patëm momente shumë mira, por nuk arritëm të japim maksimumin. Kjo më shton atë për thonë që jam i pak kënaqur nga gjyqtarët, por nuk është në kështu në gjë re. Vllaznia është ngjitur në kuotën e 37 pikëve dhe mban vendin e 4 në renditje. Çka do të tentoj ta ruaj deri në fund të kampionatit, sepse ky është objektivi i shpallur prej drejtuesve të saj dhe deri tani gjërat po shkojnë në mënyrën më të mirë të mundshme.